Shefja e departamentit të sëmundjeve infektive të ISHP, Silva Bino, në një konferencë për media u shpreh se deri tani në vendin tonë nuk ka raste të konfirmuara me koronavirus. Ajo theksoi se po zirohet harta e personave që do të testohen. Atëherë në 24 orë të fundit janë testuar edhe 5 raste tjera në laboratorin e virologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik, të cilat kanë rezultuar negativ. Pra në total kemi 58 raste që deri më tani kanë rezultuar negativ. Këto raste që janë testuar ka qenë 60% kanë qenë nga Tirana dhe kryesisht kanë qenë nga Durrësi, nga Vlora, nga Fieri, natyrisht kemi pasur nga Shkodra, nga Elbasani dhe nga Lushnja, po edhe nga rrethet të tjerë, po në një numër më të pakët. Dy të moshuara, njëra nga Korça dhe tjetra nga Lushnja, që pati dyshime të mëdha për infektim me koronavirus, rezultua negative. Problem në Shqipëri mbeten qendra shëndetësore, të cilat nuk janë pajisura me maska. Silva Bino u bëri apel shqiptarve që të kthehen nga zonat e prekura, që të vetë karantinohen për 14 ditë nëse kanë shenjat e virusit, ose të lajmërojnë urgjencën pa lëvizur nga banesa.